Forca turke kanë ekzekutuar liderin e shtetit islamik Abu Hussein al-Kurashi në Siri. Vetë presidenti Recep Tayyip Erdogan pohoi se ky person u eliminua si pjesë e operacionit organizatës kombëtare të inteligjencës turke në vendin fqinj. MIT e kishte ndjekur Kurashin për një kohë të gjatë, u shpreh presidenti turk. Ne do të vazhdojmë luftën tonë kundër grupeve terroriste pas një diskriminim, shtoi ai, ndërsa nuk ofroi detaje të mëtejshme. BBC, që përcjell lajmin, shprehet se nuk ka mundur t'i verifikoj në mënyrë të pavarur të tilla pretendime. Burime siriane lokale dhe të sigurisë pohojnë se ka pasur një operacion në qytetin verior të Xhandarisit, i cili është nën kontrollin e grupeve rebele të mbështetura nga Turqia dhe një nga më të goditurit e tërmeteve të gjashtë shkurtit. Një banor i zonës pohoi se ka pasur luftime, të cilat kanë zgjatur për rreth një orë përpara se të dëgjohej një shpërthim i madh. Zona më vonë u rrethua nga forcat e sigurisë, të cilat nuk lejuan njerëzit të afroheshin. ISISi e zgjodhi al-Kurashin si lider të tij nëntorin e vitit 2022, pasi udhëheqësi i mëparshëm i grupit u vra në një operacion në Sirinë Jugore. Shteti Islamik mori nën kontroll pjesë të mëdha të Irakut dhe Sirisë në 2014-ën, dhe udhëheqësi i tij atëhershëm, Abu Bakr al-Baghdadi, shpalli një kalifat islamik në një territor ku jetonin miliona vet. Megjithatë, ISISi e humbi kontrollin e këtyre zonave pas fushatave nga forcat siriane, si dhe forcave të Damaskut të përkrahura nga Rusia dhe para ushtarak të ndryshëm. Antarët e mbetur të grupit fshihen kryesisht në zonat e largëta të dy vendeve, megjithatë konsiderohet se ata ende kanë aftësinë të kryejnë sulme të papritura në shkallë të gjerë.